Përshëndetje shikues të dashur të emisionit Personazhe në Fokus. Siç dihet, nëntori është muaj kuqezi, ku shumë festa ne I festojmë së bashku. Pikërisht sot kemi zgjedhur një personazh që do flasi për historinë e qytetit të Lushnjës, por dhe për festat e 28 nëntorit. Me mua sot Niko Ferra, përgjithësi I Muzeut Historik të qytetit të Lushnjës, me të cilin do të flasim për rolin e qytetarëve dhe patriotëve lushnjarë në shpalljen e pavarësisë dhe kontributin historik të MYZQ dhe ngjarjet kombëtare. Niko, faleminderit që pranove ftesën të jeni pjesë e emisionit Personazhe në Fokus. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Unë kam marrë pjesë dhe herë të tjera për TV Apollonin. Ke qenë miku I televizionit Apollon? Patjetër. Niko, të falenderoj. Ne do ta nisim së bashku këtë emision më shumë për ngjarjen e qytetit të Lushnjës. A kanë kontribuar MYZQ-arët në pritjet dhe shoqërimin e Ismail Qemalit gjatë kalimit të tij nëpër MYZQ dhe si u shfaq kjo mbështetje? Është një pyetje shumë e bukur, është edhe e vështirë, por edhe ajo të frymëzon, sepse janë dhe festat e nëntorit, kuqezi, patjetër dhe roli I MYZQ-arëve që kanë kontribuar shumë është minimizuar pak në histori. Të kthehemi pas siç ishin ngjarjet. Sa filloj me motin, sepse është një shi I vazhdueshëm. Lumenjt kanë dalur nga shtrati I tyre natyror, rrugët janë shumë të pakalimshme, dhe të gjitha këto për të mos mjaftuar që ta bërë edhe më të vështirë kalimin, u hap fjala, sipas telegramit që ishte dërguar nga Janina, komandantit të ushtrisë të Gjandarmerisë Osmane në Lushnjë, që Ismail Qemali bashkë me shokët e tij gjalla vdekur të arrestoheshin. Dhe ky grup që do të bënte këtë arrestim u vendos menjëherë në fshatin Gramsh. Unë po jap disa detaje se ndoshta e bëjnë pak më të bukur emisionin. Po pse në Gramsh? Aty fillonte vilajeti I Janinës. Pra jemi në kufi. Në lindje është vilajeti I Manastirit, aty jemi në pikën në skajin më verior të vilajetit të Janinës, dhe nga krau I majt është vilajeti I Shkodrës. Pra po ta shikojmë, ato janë të lidhur në një pikë kyçe. Çfarë ndodhi? Gjatë kërkimeve që kanë bërë, edhe më përpara, unë kam vështuar edhe monografi, edhe patriotëve lushnjarë, kemi gjetur të dhëna shumë interesante. Për shembull, kur erdhi njoftimi për arrestimin e Ismail Qemalit, këtu ka qenë komandanti I Gjandarmerisë me mbiemër Boshi. Sot e kanë Leka. Këtë e themi për ta qartësuar. Ky ishte miku ngushtë me Nebi Sefën. Më mbrapa pati edhe një krushi. Do I them për detaje, për ta pasuruar. E njofton menjëherë mikun e tij, edhe I thot ka ardhur ky njoftim. Ndërkohë në Lushnjë jemi në datën 22 nëntor. Ishte marrë vesh po vinte Ismail Qemali. Këtu ishte themeluar Këshilla e Vendit. Në këtë Këshill të Vendit bënin pjesë eksponentët më të shuar të asaj kohe, dhe ata që ne do të njohim mbrapa 14 firmëtarët e pavarësisë së Lushnjës, do të përmend disa: Sheh Ibrahim Karbonara, Kadri Bej Karbonara, Ali Bej Vokopola, Ferid Bej Vokopola, Qemal Mullaj, kemi tjetër aty Shaqir Bej Fuga. Shaqir Bej Fuga është I njohur sepse është dhe shtëpia që kemi të Kongresit, po, patjetër. Lambert Xoxhi, që ishte përfaqësuesi I Divjakës, por ardhur në Lushnjë. Anas Paftali ishte mësuesi që bëri dhe atë koreografinë e vogël kur u shpall pavarësia e Lushnjës. Prandaj po jap këto detaje. Do kalojmë te pjesa e pavarësisë. Patjetër. Jemi akoma tek ajo pjesa e lëvizjes së Ismail Qemalit nëpërmjet. Patjetër. Te Këshilla e Vendit, pra kjo këshill po rrihte mendime. Si do t'i presim, ku do vim? Tani doli dhe papritur kjo arrestimi I Ismail Qemalit, si do të vijoje? Nebi Sefa shkon në urën e Darçit, ashtu siç e përmend dhe Qemal Karosmani,
I njofton edhe i thot tekstualisht këtë mesazh, domethënë që gjalla vdekur do arrestohen. Ismail Qemali, që ishte një politikan i kalibrit të madh dhe botror, mund ta quaj kështu. Laku i urtë. Laku i urtë, ai e dinte shumë mirë, ai e kishte sfiduar që ato herë për Antonin Osmanin dhe ja njihte edhe mirë drejtëdhjerët dhe presionet. Për momentin ata nuk u stepën. E vazhduan rrugtimin. E kaluan dhe shkumbinin. E kaluan shkumbinin në vaun e kishës së Shënkollit, aty kur sot fshati Qerm e Sipërme, sepse ka disa aludime, jo iku më poshtë, iku më lart. Aty ishte vau, dhe vau tjetër më poshtë ishte në Sulzotaj. Në film jepet që ka kaluar afër Kalas. Kurse nga burimet historike, na thonë që ka kaluar nga Qerm e Sipërme. Dhe pse aty? U vendosën në Qerm Proshk, sepse aty ishte, mund të themi, behu i zonës, Biçakçiu, i cili normalisht kishte influencën e tij. Po kishte influencë, po kishte edhe një shtëpi më të madhe, në paktën ku të vendoseshin gjithë ata njerëz. Pra u vendosën në shtëpinë e tij dhe në shtëpinë e vllajt të tij, pra të dy këta, me mbiemër Biçakçiu. Gjatë gjithë natës biseduan, rahan mendime ku dhe si. Fati i mirë në mëngjes, që një banor myzeqar kishte kaluar atë rrugën e vështirë që fillon nga Qerm Proshk dhe vazhdon drejt deri në afërsi të fshatit Sulzotaj për të hedhur pastaj në pjesën tjetër që është në Shën e Premte. E pyesin që si ka ndodhur dhe i thotë që rruga ishte e vështirë, por me mundime dhe mund të kalohej. Në mëngjes ndodhe edhe një e papritur me Fail Agaj, ai që do arrestonte Ismail Qemalin, vjen papritur dhe i pudhet dorën. Dy përfaqësuesit e Lushnjës që kishin qenë prezent dhe kishin fjetur atë natë aty, Nebi Sefa dhe Halid Efendi Gramshi, Libohova kanë dhe si mbiemër të dytë, por dhe Ismailati që e përdornin më mbrapa, i lutën Ismail Qemalit që mos të mundohen nga rruga e Karat të Prag, por të vinë në Lushnjë se populli është përgatitur. Ai e dinte shumë mirë dinakritë e tyre të Osmanëve dhe mendoi me shumë, edhe mirë bëri që e vuri në gjykim këtë gjë, domethënë që mund të ishte edhe në një drejtësi e tyre, dhe tha që do ndjekim rrugën për të cilën kemi folur gjatë gjithë natës, pra që ishte rruga e munditshme, por nga Karat të Prag. U nisën, nisja është bërë në të gëdhir të datës 24, pra kanë kaluar, por këtu historiani na unë e sqaron bukur. Ajo nisje e tij ishte edhe një dorëzim ndaj fatit, sepse këtej nga e majta që ai do shkonte, që ishte fshati Gramsh, ishte rreziku për tu arrestuar. Këtej nga e djatha ishte e papritura, e panjohura. Kush i dolën për krah? Ishin myzeqarët. Edhe ajo u besuar fatit, por edhe ata që e morën përsipër për ta shoqëruar. Pikërisht me këtë duam rolin e myzeqarëve që ju po shpjegoni në mënyrë të shkëlqyer historinë për ta ngulitur ata që pak a shumë aludojnë këtë pjesë të historisë, të pjesa e myzeqes. Dhe myzeqarët më njëherë e pranuan dhe e ndihmuan. Dakor, do ndjekim rrugën që kemi folur gjatë gjithë datës të natës të 23 nëntorit. E nisën qysh herët të udhëtimin. Udhëtimi zgjati gati 5 orë gjys nga Qerm Proshku deri në Sulzotaj. Imagjinoni që sot ajo përshkruhet për 7-8 minuta me makinë, ai zgjati gati 5 orë. 5 orë udhëtim i lodhshëm dhe po fuz dhe detaje që unë mendoj si Niko që ato janë të rëndësishme, por gjatë komunizmit ato janë lënë çik me njanë. Si pikërisht Niko janë hequr? Janë lënë se ndoshta kanë qenë me lidhje që ata mund të kenë pasur gjatë komunizmit dhe i kanë rënë çik shkurt. Kaloi aty edhe u doli direkt në Shën e Premte. Por duhet të thënë se si kaloi, ku kaloi. Ne kemi dhe një xhandar i cili pavarësisht se i bënte pjesë në urdhrat e
e Osmanëve, ai e tregon saktësisht. Morëm urdhër, nga Selim Redhi thotë, që të shikoni thotë kush po vinte nga kjo anë thotë. Edhe jep detaj. Thotë sipër mbi qere. Pash njerëz sipër mbi kuaj që lumi i shkonte pothuajse deri në bark, jo deri në gjuhë, po deri në bark domethënë. Dhe nuk u dorëzuan. E vazhduan rrugën pavarësisht sfidave. Dhe bën rrugën që bëhet afërsisht sot me atë automobilistike, për të dalë në Çem Shkumbin dhe jo me njëherë kthesa, siç thuhet, direkt në Shën e Premte, por kaluan pak, sepse nuk lejonte aty dalja e lumit Shkumbin. Pra kaluan në Sulzote. Devijuar pak. Po devijuan pak. Që bënin të tjerë. Dhe duhet ta përmend këtë fakt që në Sulzotaj aty u ndruan dhe 3 kuaj, pavarësisht se historia nuk e përmend. Ndoshta për ata është dukur një detaj ndoshta i parëndësishëm, por le t'ja themi sepse ajo zonë krenohet. Dhe po t'i pyesësh ato thonë dhe me emra. Nuri Murrizi e mori përsipër, ja ndroi 3 kuaj. Ja solli, bilesa i dhe detaje. 2 ishin me shaltot, 1 ishte me samartot. Ai më plaku që unë nuk e njihta, më vonë mora vesh kush ishte. Kërkoi këtë me samartot, se tha, "Pleqëria jam ndoshta bela." Dhe aty pasaj dolën në Shën e Premte. E sqaroj këtë, kur dolën në Shën e Premte, ka të tjerë detaje që janë ndihmuar nga Vasil Lala. E kemi dhe në foto mbrapa jush, i cili shtroi atë lesën për të kaluar, se me zi ngjiteshin aty. Dhe kur e kaluan dhe Shën e Premten, rreth orës 12 të drekës, kanë zbritur në Divjak, të pritur nga vëllezërit mësues, me mbiemër Sako, dhe nga kryeplaku i fshatit për të cilin unë realisht nuk e kam gjetur dot emrin. Dhe thuhet që kanë qëndruar në një han për të pirë një kafe. Aty kanë qëndruar. Unë e kam dhe dokumentin, mund t'ja vë në dispozicion, kush të doj, biles unë e kam bërë dhe vetë publike kam shuar. Kanë qëndruar, ndoshta fjala sot kafe mund të interpretohet ndryshe, po kanë qëndruar aty për pak minuta për të shlodhur. Po për të shlodhur, sepse njerëz jemi në fundit, edhe ata njerëz ishin, ata donin të shlodheshin. Edhe në këtë rast, ai kalimi në Divjak e te kalojnë, thonë, po se ishte në gjë. Është i rëndësishëm. Sot atje unë mendoj që dhe kryetari i bashkisë ose na ndjek i Divjakës, zoti Sifi, mund të vendosë edhe një plakat për të kujtuar edhe këtë fakt, që këtu ka kaluar Ismail Qemali dhe ka qëndruar aty. Udhëhemi vijon, kemi të dhëna, që thonë që ishte shumë i vështirë dhe tërmërësisht i rrezikshëm në Bishgogë. Sepse, siç e kanë gjetur edhe në dokumentet të tjera, aty thuhet ishte pika më e keqe ku ndodhin grabitjet, vrasjet, plaçkitit. Dhe ata për ta evituar këtë, kaluan anës Gjolit të Karavastas. Dhe kur erdhën në afërsi të fshatit Kamenic, u futën pasaj në Kamenic, kaluan aty ku është kthese Gurit, dhe dolën te çezma e Babunjës, ku sot ngrihet në mënyrë simbolike një përkujtimore e vogël. Dhe prej aty mbritën vonë në fshatin Libofsh, ku fjetën dhe një natë. Aty u pritën nga të tjerë patriotë që kemi dhe këtu, pjesën kryesore, por unë do të veçoja ikonom Kozma Dhimen. Ai e mori përsipër, ikonom Kozma Dhima ishte edhe kryetari i Çetës, pra ishte figura qendrore që mbronte Libofshën aty, por edhe me të tjerë që nuk është se ishte vetëm, me të gjithë këta që i kemi të ekspozuar mbrapa nesh, dhe e morën përsipër ruajtjen e tij. Dhe në të gëdhir të datës 25, ai u nis drejt Fierit. Po çfarë ndodhi në Lushje? Sepse këtu është ajo rëndësia e Lushnjës që çuditërisht ne prapë ne lushnjarëve na heqin në këtë merit. Bedri Pejani, pikërisht dhe dhe neve kemi krijuar këtë emision të sotshëm për ta sqaruar publikun, po dhe shumë historia ndoshta, me dashje të padashje, pjesën e myzëqesë dhe pjesën e lushnjarëve shpeshherë dhe nga historia pak i largojnë. Dhe kjo thënia jote është shumë e vënd
për të ditur të rinjët të sotshëm se që dhe lushja ka kontribuar atë simbolin e saj në shpalljen e pavarësisë. Pavarësisë se flitet shumë, bëhet shumë, hiqet, vendoset, po kjo është pjesë e historianëve që duhet ta klash. Ashtu si jeni edhe ju sot, përgjegjësi i Muzeut Qytetit të Lushit që po tregoni realisht ato fakte që ju keni dhe nuk po shtoni nga historia. Nuk po shtoni. Realiteti është ky që ju po tregoni. Janë shtimi të gjëra të paqena. Por ai ka qëndruar 1 ditë e gjysmë. Dhe 1 ditë e gjysmë në librat e historisë, unë jam lushjar dhe dua këtë vend, nuk mund të ma përcjellësh me një rreshkaj të vogël, kaloj aty. Po si kaloj aty? Prishte rrugë tim të mërësisht i vështirë. Rikthehem tek lushja patriotike, jepi i dytë i patriotizëm, kështu përmend edhe në dokumenta. Lushja midis 2 kongreseve i kanë. Patjetër. Bedri Pejani dhe Recep Mitrovica burgosen nga Gjandarmeria Osmane. Ata ishin ardhur në Lushe dhe ishin drejtuar për në Vlorë. Ishin mbërritur këtu në datën 22. Ishin fjetur një natë. Ku kishin fjetur? Edhe ky është një detaj shumë i rëndësishëm, po e them, kanë fjetur në shtëpinë e Kongresit. Shaqir Fugës. Aty kanë fjetur të dy. Recep Mitrovica dhe Bedri Pejani. Po e them për e parë, që ta keni dhe ju si plus si televizion, që edhe unë kam respektin më të madh. Dhe menjëherë, sa po ata dolën u bën gati për t'u larguar, për të vajtur drejt Vlorës, arrestohen. Mblidhet menjëherë Këshilli i Vendit. Nebi Sefa shkon tek Ferit Vokopolo. Edhe i thotë që kështu ka ndodhur, si të veprojnë. Ferit Vokopolo dëgjon dhe të tjerët. Mblidhet kryetari i bashkisë, bashkë me kryetari i bashkisë ishte Ali Bej Vokopolo, ndërsa kryetari i gjyqit ishte Emin Bej Vokopolo. Nën prefekti ishte armen, nuk ishte shqiptar, Eman Naili. Ky kishte të tjera probleme të tjera sepse ky ishte pjesë nga antarët e shoqërisë Tashkent për pavarësinë e Armenisë. Ky donte për vendin e tij. Problemet e këtij ai deri në Shqipëzona në Shqipëri. E forcuan, ai arriti deri në atë pikë sa e dorëzoi dhe vulën. Se fundja po luftonte për një kazë që ishte fare e tij, domethënë, ishte në një shtet që ishte vendi i tij. Dhe i kërkojnë xhandarëve që t'i lironin. Pasi u bë një përpjekje e madhe aty midis nacionalistëve thuhet, që ishin gati të tërheqin gjak aty në atë moment, u dorëzuan ata. Ishin të pak në numër. U dorëzuan dhe i lanë që t'iknin. Po nuk mbaroi me këtu dëshira e mirë e lushjarëve për të kontribuar. Kur ata ikën, ditën tjetër kush vjen në Lushin? Vjen një tjetër personazh i cili jep edhe detaje shumë të veçanta. Ai thot tekstualisht, erdhëm në Lushin. Na ndruan kuajt. Na ndruan edhe këpucët e lagura. Na vun përpara edhe 20 trupa. Ky ishte Isa Buletini. Pasi hangëm drejt mirë në qytet vogël, por që na priti me këngë dhe me valle, ju drejtuan Kingstës. Aty fjetëm një natë. Edhe aty na ndihmuan të ndronin ato rrobe që na ishin njohur, se ishin kohë shumë të këqija, se si sot me këtë mod të paqëndrueshëm. Dhe që aty ju drejtuan pasaj Vlorës. Pra lushjarët i kemi në 2 pika kyçe. Pra edhe në lirimin e Bedri Pejanit. Janë në dokumenta, shkruar janë në dokumenta. Po pse nuk janë publikuar më parë? Por sepse unë mendoj jo për arsye mosdashje, por thjesht e kanë parë si detaje shumë të rëndësishme. Por s'mund ta kalosh një ditë e gjysmë kaq të madhe me këto zhvillime, me këto ngjarje përplasjesh, dhe të më thuash pastaj që këtu s'ka ndodhur gjë. Dhe në datën 26, pasi u bisedua gjerësisht, çfarë u bisedua? Ta themi një përshkruese. Këshilla e Vendit, pak përpara se Ismail Qemali të largohej nga Çem Proshka, ku qetja dhe natë, dërgoi Halid Efendin Gramshin. Të pyetej se si do të vepronim ne, çfarë do të bënim. Dhe pasi mori instruksion se si do veprohej, erdhi dhe u shpjegoi që në Lushe duhet të shpallur pavarësia dhe duhet ngritur famulli. Pikërisht këtu do qëndrojmë.
Cili është historia e ngjarjes së flamurit më 27 nëntor në Lushnjë dhe çfarë roli luajtën patriotët dhe qytetarët lushnjar në këtë akt simbolik? Po, me ardhjen e Halid Efendiut, ai i shpjegoi Këshillës së vendit, ku ishin 15 kryesorët, do t'i përmendim edhe me emra të gjithë patjetër sepse janë figura shumë të rëndësishme. Pasi biseduan gjëra gjatë dhe morën dhe njoftimin që edhe Tirana, edhe Elbasani, edhe Peqini kishin ngritur flamurin kuqezi. Pra kishte ardhur momenti që edhe Lushnja të bënte një të tillë. Do thoni, po pse janë 2 telegrama? Mendoj që është një zgjidhje shumë e mirë. Telegrami i parë i drejtohet Tiranës dhe Durrësit, që edhe Kazari jon e ka shpallur pavarësinë. Telegrami i dytë është me shumë pesh, i drejtohet konsullatës austriake, franceze dhe përfaqësuesve të Italisë këtu. Nuk i drejtohet Anglisë, është çike e çuditshme, dhe i njoftojnë për shpalljen e pavarësisë këtu. 2 vite më përpara, nga kërkimet që kanë bërë në arkivin e shtetit, zbuloi edhe një telegram të tretë. Dhe ky telegram i tretë është një telegram i vogël, të shkruar nga mrapa, shkruar nga Ferit Vokopola. Dhe pasi e përkthyen te një osmanolog, tekstualisht aty thuhesh i drejtohet institucioneve që ishin në Lushnjë, që ne kemi shpallur pavarësinë datën 27. Rendi dhe siguria do të vazhdojë siç është me këta nën punës, deri në formimin e qeverisë të përkohshme. Pra, dolën 3 telegrame. Unë nuk e di këtë telegramin e tretë, si ka mundësi që ka shpëtuar gjitho mbi 113 vite shtetë dhe asnjëherë nuk e paska parë, çuditërisht. Por këto janë shumë të rëndësishme për të treguar që lushnjarët ishin shumë mirë të organizuar. E them, nuk ishte vetëm 1, 2, 3 persona, por quhesh Këshilla e vendit dhe bënin pjesë figura më të rëndësishme të këtij qyteti. Ashtu siç u organizuan dhe kongresin e Lushnjës, pra ngritën atë komisioni smëtar, kurse në këtë rast kishin Këshillën e vendit. Dhe ishte Këshilla e vendit, sepse do thuash ti kush i caktoi këta të tre? Këshilla e vendit caktoi të tre përfaqësuesit e Lushnjës, që kemi edhe këtu më panesh, Nebi Sefën, Qemal Mullaj dhe Ferit Vokopolën, që të shkonin dhe të firmosin në emër të Lushnjës. Dhe kështu ndodhi. Kjo datë ishte një simbol për qytetin? Po është simbol, sepse është ditë e veçantë. Është fundi i tiranisë, fundi i atij sundimi të gjatë 5 shekullor osman. Kush ishte kryesori që ngriti flamurin? Këtu do të ndalem, besoj që një ndër figurat të spikatura është Sheh Ibrahim Karbunara. Por nuk duhet të harrojmë edhe të tjerë, Kadri Bej Karbunara, Ali Bej Vokopola ishte kryetari i bashkisë, Emin Vokopola ishte kryetari i gjyqit, që ishte prezent. A ishin gjithë këta figurat prezent kur u ngrit flamuri? Kemi Allan Berxoxhin, përfaqësuesi i Divjakës, kemi Thanas Paftin, që ishte mësuesi, Shaqir Bej Fuga, kemi Vokopolët gjithashtu. A e kishte forcën e mbështetjes gjithë grup nga qytetarët? Haxhi Imshta, Fejzullah Bej Imshta, Sulejman Korreshi, Sulejman Arapi, Papa Jovan Prifti, pra të gjithë këta bënin atë forcën shtyrën kryesore. E deklaruan, e shpallën pavarësinë, ja morën dhe vulën, që është shumë e rëndësishme. Edhe e ngritën dhe flamurin kuqezi. Edhe i dërguan dhe letër autoritetet, jo vetëm Tiranës dhe Durrësit dhe fuqive të mëdha, po edhe autoriteteve ku i thoshin ne kemi shpallur pavarësinë, ja bën fakt të kryer. Dhe këtë letër e pas ka shkruar Ferit Vokopola. Është një letër që unë e kam gjetur në arkiv shtetit dhe mund ta jap dhe referencë kush të doj nga çdo studios që mund të vi. Para se të kalojmë te pyetja tjetër, a ka diçka akoma më historike qyteti i Lushnjës dhe vetë qytetarët e Lushnjës në këtë lloj kontributi që kanë dhënë jo vetëm për shpalljen e pavarësisë, lëvizjen e Ismail Qemalit nëpërmjet Myzeqes e gjitha më radhë. Po këtu brenda vetë në qytet, vetë qytetarët, a ishin ata dëshmitarët e këtyre ngjarjeve kaq të rëndësishme? Po fakti që qytetarët lushnjar i ke prezent në çdo ngjarje kryesore ku i mose, gjithmonë anë në drejtë e historisë,
kjo tregon që ne kemi një patriotizëm, por ky patriotizmi jon nuk është me tamtame. Ne kemi patriotizëm të heshtur. Kështu e kanë lushnjarët patriotizmin. Se do të kjo të tëra? Do të jemi më krenar, të ta shprehim, të t'ja kërkojmë t'i themi, shiko, se ishin ne që lejuan gjithë këto kalime, gjithë këto zhvillime. Ishin ne që e shpëtuan këtë vend. Në 20. Dhe tani, thjesht të pjesa që ju dhe mua sot, unë nga bërë një historinë ato vite, thjesht këto po i djojnë pas viteve 90, se në të vite kër ne bënim historinë, nuk ishin këto elementet kaq të futura në historinë për ta mbarë, me të vërtet qytetin e Lushnjës dhe intelektualet e Lushnjës, patriotët e qytetin atë kohë, të ishin librin e historisë, ta dinin çdo shqiptar që historia është kështu. Kjo është e vërteta. Po, edhe atë libër histori që kishin, ata e kishin me cungime. Po ta shikosh kalimin e Ismail Qemalit aty, në atë pjesë që ndajnë një ditë e gjysmë tepër, është i shkurtuar fare, i prerë, i çakërduar, sa më thjesht, a thua ti ka kaluar kështu këtu ai. A ka një shkrim të Ismail Qemalit me që se ju futin në arkive dhe jeni njëri që kërmoni dhe i vetë tregon. A ka një shkrim ai që ka lënë pikërisht për 20 qenë për Lushnjë? Po e përmend, po është i botuar, e ka shkruar dhe ka treguar fikse gatishmërinë e lushnjarëve, të muzikjarëve po i quaj kështu, për të ndihmuar. Dhe muzikjarët janë gjithmonë në çështjet kryesore. Po le ta them edhe këtë. Edhe para mos Skënderbeu, muzikë luftoi kundër Osmanëve. Kemi Xherxharanidin që lufton me to. Edhe para mos Skënderbeu. Pra është një popull që kanë është betejë e Savës. Edhe më herët, pra këtu kanë çuditërisht është një pikë e rëndësishme, por që patriotizmin ne duhet ta theksojmë më shumë. Nuk më pëlqejnë këto intelektualëve që nuk e theksojnë patriotizmin për qytetin e tyre, apo është thjesht një neglizhencë e harruar? Unë mendoj që e përmendin, por duhet falenderuar edhe televizionet, siç është dhe TV Apolloni, i cili të jep mundësinë që ta flasësh, ta thuash siç është. Si mund të ketë dhe të tjera, më ka rastisur edhe në shumë televizione të tjera, kanë folur, por çuditërisht janë prerë ato. Sa që flasin për patriotizëm. Po pse duhet ta presësh? Ai është një mendim i lirë. Unë po flas për një ngjarje Ne jemi bardhëzit, ne jemi bardhëzit, çfarë themi në emision do dalim çka ne themi. Që kanë dhënë kontribut të madh edhe duan vlerësuar. Edhe jo vetëm për parësin, por edhe për Kongresin e Lushnjës. Ato duhet për gjithë patriotët e Lushnjës. Duhet ishte festë kombëtare Kongresi i Lushnjës. Duhet ishte festë kombëtare. Na thanë fillimisht kur mblodhen dhe firmat që të gjithë e firmosën, që do na i kushtoj, po çuditërisht na u bën edhe një festë tjetër më mbrapa. Na u shtua edhe një festë tjetër. Nuk jam kundër. Pra Kongresi i Lushnjës ngeli. Po pse shteti shqiptar fillon në Lushnjë, të dashur politikan, shteti shqiptar fillon në Lushnjë. Po se respektuat vetveten tuaj që të vini të nderoni atë kongres, si do ta kuptoni rëndësinë e këtij shteti? Këtu e keni, Kongresin e Lushnjës. Mendoni se është një lojë politike dikush që nuk do të Nuk duhet të hyjë te lojrat politike, por duhet t'i them që nuk është asnjëherë, qytetarët kanë firmosur, qytetarët kërkojnë në këmbgulje lushnjarët që ka bërë dhe peticione dhe ka shkuar edhe në parlament dhe shumë deputet e kanë propozuar këtë, por nuk kanë marrë nisma që data 21 janarit shpallet festë kombëtare. Jo vetëm një peticion, janë 3 peticione që janë bërë gjatë viteve. Dhe nuk është kthyer asnjë përgjigje. Nuk është kthyer përgjigje. Unë mendoj që nuk është asnjëherë vonë. Ndoshta do ta vlerësoj dhe vetë koha. Do ta vlerësoj dhe vetë koha. Do jemi në një mision tjetër mbi në 20 janari, pasi neve jemi në nëntor, jemi në muajin e Kuqezi, por problemi për të sqaruar gjithë historinë, do duhet ne të tëra të sqarojmë historinë, pasi me sa po dëgjoj edhe nga ju si historian që kërkoni shumë në arkive dhe jeni një nga njerëzit që gërmoni dhe kërkoni të vërtetën dhe nxirrni dhe shprehni për të vërtetën dhe nuk keni asnjë lloj problematike me veten dhe me skënd, duke thënë që historia është kjo pavarësisht se duam apo se duam ne, është e mirë për shkak që kjo është historia. Ne do të kalojmë cili është roli dhe qëndresa e në Lubofsh dhe kontributi patriotëve muzikar që shpallën pavarësinë në 28 nëntor në Vlorë. Po. Edhe qëndrimi në Lubofsh është shumë i rëndësishëm. Pse është i rëndësishëm? Pa është i rëndësishëm sepse nuk duhet të harrojmë aty ai ka bujtur dhe ka qëndruar për një natë. Pra,
aty është akorde me shumë patriot. Këtë ngjarje kaq të bukur e kemi të realizuar edhe në skulpturë nga Maksim Bushi, që është ai takimi për me patriotët, më realisht në saktë është me Ikonom Dhima, ku i thot e mbollën fare, pa tjetër që do të mbi, i thot Ikonomi, në momentin kur ata po largoheshin drejt Fierit. Unë mendoj që fakti që duhet ta përmend edhe në Libofsh, plakata që ka qenë për të kujtuar këtë ngjarje nuk ruhet më. Nuk është ndonjë problem. Nuk ekziston më. Pra do t'i drejtohesh edhe Bashkisë së Fierit, kryetarit të bashkisë, që ta rishikojë edhe një herë këtë plak për ta rivendosur, sepse i bën nder historisë. Pak më përpara kishim edhe një dokumentar për një frymëtar të pavarësisë, që prehesh aty, në atë vend, afër pranë Libofshës. Dhe aty, çuditërisht, ishte hequr pak e varrit, me zi rruesh e të tëra. Por pa dashur që të largohem pyetjes tuaj, mendoj që edhe qendresa në Libofsh është shumë e rëndësishme, sepse ata i dolën garant. Të mos harrojmë, xhandarët Osman ishin nga të gjitha anët. Nuk është se s'kishte. S'duhet të minimizuar kjo gjë. Por, në qartë u treguan burrë. E morën dhe e shoqëruan deri në fund mikun e shtrenjtë, babain e kombit Ismail Qemali. Cilët ishin patriotët lushnjarë që ishin pikërisht atë ditë që u ngrit flamurin në Vlorë? A kishin patriotë lushnjarë? Po ne kishim 3 përfaqësuesit e Lushnjës. Kam kërkuar dhe më ka rastisur shpesh që përmendet edhe Taulla Sinani që ka qenë prezent në ngritjen e flamurit. Dokumentet tjera nuk japin ose s'janë të besueshme sepse për hir të së vërtetës janë bërë në vitet 80. Qose do të ishte një dokument të paktën një viteve 30 që është më i besueshëm i asaj ngjarje ose në një të prezent. Pra shkruar nga Nipër dhe Mbesa dhe 10 çik në Mëdyshe. Pra ky është një nga personazhet që e has atje, që është Taulla Sinani. Këta janë për 3 patriotët lushnjarë që ishin përfaqësues të qytetit Lushnjës në 38. Po, Qemal Mullaj, Ferit Vokopola dhe Nebi Sefa. Që ishin pjesë e ceremonisë të ngritjes flamurit të ngritjes të Vlorës, po. Dhe firmosit së proces verbalit që është shumë i rëndësishëm. Zoti Ferrau, keni diçka tjetër për të shtuar në lidhje me këtë pjesë të historisë brenda qytetit? Unë mendoj që duhet bërë një dokumentar edhe më i gjerë, me filmime dhe me ngjarje. Mendoj që Bashkia Divjak, të paktën atë rrugën që nis nga Divjaku e deri në Babunj, ajo duhet të quhet rruga e pavarësisë, sepse është rrugtimi ose karvani i pavarësisë. Kjo është një kërkesë juaja? Është një kërkesë ime personale, nuk e di se sa do të bëj. Pikërisht ju s'ia keni dërguar kryetarit Bashkisë Divjakës një kërkesë zyrtare që unë si përgjithësi i Muzeut Historik Qytetit Lushnjës është trolloj ose një bisedë, thjesht një bisedë zyrën e tij për t'i thënë. Unë jam pjesë e historisë, sepse e njoh historinë, jam kërkues, jam gjithçka që ju i keni me argumenta, dhe të thoni kjo rrugë të marri këtë lloj emri sepse është nder dhe për vetë Bashkinë e Divjakës. Bashkinë e Divjakës është pjesa dhe më e rëndësishme ku ka kaluar, domethënë. Kjo është diçka. Po mendoj, po me që e përmendëm përveç plakatës që duhet vendosur në Divjak, ku ai ka qëndruar për disa orë, të vendoset dhe emri i rrugës. Le të marrë një emër të denjë. Karvani i pavarësisë, rruga e pavarësisë, ka plot mënyrë. Zoti Ferrat, unë personalisht zotojmë do ta bëj një kërkesë të tillë me shkrim dhe do t'i drejtohem për këtë gjë dhe për këtë fakt. Zoti Ferrat, dal nga dalë emisionit i vjen fundi si çdo lloj emisioni ashtu si nisat dhe përfundimet. Zoti Ferrat, keni një mesazh të fortë për të sot, për historian, për arkiva, për njerëz që kanë kontribuar, që pse pikërisht historia ka ngelur dhe thënë dhe pa thënë, për thjesht për popullin mesaqar. Mendoj që duhet filluar me fëmijët. Duhet të rikthyer libri i vendlindjes. Është shumë i rëndësishëm. Ai libër është, si të themi, janë rrënjtë e një bime. Nëse do ta dedikosh brezin e ri, aty do futet, aty duhen dhënë informacione.
Po marr librin e klasës 4 të historisë, libri i djalit tim. Shumë pak për çështje të rëndësishme. Duke filluar edhe me ngejlirët, me festat e nëntorit, me kongresin e lurit, nuk mund mësoj një fëmijë 2 rreshta. Le të jetë ai mësim dhe 3-4 ditë. Por ato që do mësoj, aty do t'i ngelen shkollat mos t'ikin me idenë jo po s'mund të lëvizet sepse kështu e thot ligji. Shkollat duhet të jenë bashkëpunuese. Muzeu është i hapur, muzeu është për ata. Duhet i lejojnë fëmijët vinë për aktivitete. Sa më shumë ngjarje, sa më shumë festa përkujtimore, të cilat do feste. Ajo duhet evidentuar, duhet kujtuar, sepse i ndihmon dhe ata të forcojnë rrënjët e tyre. Unë jam dakord që kujdo që t'i kemi, t'i forcojnë. Patriotizmi gjithashtu, dhe aq më shumë si lushnjarë, që ne kemi kongresin e lushnjës, një nga ngjarjet më të rëndësishme, por pak lëndë pas dore edhe kongresin arsimor. Të paktën së fundmi është miratuar edhe një rrugë e re e ndërtuar, do të marrë emrin Kongresi Arsimor i Lushnjës. Kjo është një ngjarje shumë e mirë, sepse edhe njerëzit do të fillojnë do të njihen, ka filluar interesimi, po ku ka qenë kjo shkollë dhe çfarë ka bërë, pse është e rëndësishme Kongresi Arsimor. Është e rëndësishme se bashkoi. Zoti Ferrat, do kalojmë, së bashku do jemi në një mision tjetër, Lushja me 22 kongrese, këtë ta premtoj, pasi do kemi dhe një historian tjetër, që neve ta bëjmë emision për të treguar komplet historinë çka Lushnja ka kontribuar në historinë e Shqipërisë dhe vetë qytetarëve lushnjarë. Para se ne të kalojmë te ajo pjesa e mbyllëse e emisionit, doja një përgjigje shumë të shkurtër. A ka materiale Muzeu Historik i Qytetit që janë të rëndësishme sot për historinë? Si shikoni? Po, ka materiale për kongresin edhe për ngjarjet kryesore të së pavarësisë. Janë të hapura, janë të botuara dhe mund t'i marrin kur të duan kushdo studiues. Të gjitha shkollave unë ja kam vënë në dispozicion, biles dhe të gjitha librat që janë botuar, ja kam nisë dhe koordinatorëve që këto t'ja ndajnë të gjithë, t'i kenë aty t'i përdorin, t'i marrin dhe t'i shikojnë me detaje, me histori, sepse janë të rëndësishme. Zoti Ferrat, faleminderit që ishe këtë të shtunë me ne për të treguar çka historia flet për Myzeqen, çka historia tregon për historianët e qytetit të Lushnjës, çka vetë ju si një drejtues i Muzeut Historik të qytetit të Lushnjës, që flisni me detaje, flisni me dokumenta dhe jeni apasionuar pas historisë. Ju falenderojmë që t'jeni pjesë Ishte e kënaqësi. përhershme e televizionit Apollon, ashtu si ju jeni dhe një mik i televizionit Apollon. Faleminderit. Të dashur miq, kjo është emisioni edhe për këtë të shtonë. Me mua dhe zotin Ferrat, mirë takosim të shtunën e ardhshme me personazhe të tjerë.